Më mbrëmë të nderuar teleshikues, një personazh shumë i njohur i studios emisionit Opinion, por edhe i studioje televizive në përgjithësi, një komentator i shtypit përditshëm, Fados Lybonja, vjen për herë të parë për të rrëfyer jetën e tij. Një jetë me shumë ulje ngritje, një jetë që ka kaluar nëpër mjaft probleme, por që sidoqoftë shpresoj që në këtë intervistë sot me zotin Lybonja të jetë sa më i hapur dhe i drejtë për drejtë. Është vështirë gjithmonë për të folur për jetën, zoti Lybonja. Padyshim, aq më tepër që s'ka ardhur fundi akoma për të bërë biografinë. Jo, gjithsesi, ato që unë i quajta ulje ngritje kanë ekzistuar madje të fortë tani dhën tuaj apo jo? Po. Disa, një ulje ngritje e madhe ka qenë në Burg, si kuptohet, rënë gjatë. Sa vite ke kaluar në Burg? Unë kam kaluar në Burg qysh nga viti 1974 deri në vitin 1991, 17 vjet. 17 vjet, 17 vjet Burg. Në cilat burgje? Po, duke filluar nga Tirana, ku bëhe hetusia dhe burgu i Tirana, që quhet. Pastaj kam kaluar në për Spaq, Balsh, Qafbar, Spaq, Burrel, Kosove Madhe. Kur e mendon sot, duke të thuj se pa mundur që njëri të ketë kaluar një tretën e jetës ti në burg? Është një treta dhe është pjesa më vitale e jetës njeriu. Në çmosh keni hyrë në burg? Nga 23 vjeç deri 40 vjeç kam qëndruar në burg. Absolutisht pjesa kur një njeri jep maksimumin për të vënë bazën e karrierës tij apo. Për të gjitha, por njëkohësisht nga një herë kur më pyesin se çfarë të bën, ka bërë të mbijetosh, një nga përgjigjet kryesore është pikërisht edhe rinia, domthonë energjia. Njeriu në atë moshë ka shumë energji edhe për të shtyrë vagona, për të rezistuar vuajtjes së ftohtit, torturave e tjera me radhë. Domthonë ka dy anë të mirën dhe të keqen ajo të kalosh burgun në rini. Në fakt, doja t'ju pyesja më vonë, por meqenëse biseda nisi kështu, doja dija, cila është psikoza e parë që të kap në burg? A mendon që je mbyllur aty se do të dalësh kurrë, apo shpresa për t'u liruar mbetet gjithmonë prezente? Shikoj, Blendi, unë kam shkruar një parathënie të një libri tim me tregime të burgut që e kam quajtur Neuroza e ujkut. Që do thot? Ja, po e shtregoj. Disa ditë para se të bija në burg, më qelloi që shikova në një televizor italian në atë kohë, bash. Një dokumentar mbi smundjet e kafshëve që jetojnë nëpër parqet zoologjike. Po. Dhe ajo që bindë përshtypje ishte se shumë kafshë, për shembull, kur transportoheshin nga Afrika për në Europë, gjirafat për shembull, transportoheshin, vdisnin gjirafa ose ngordhnin, themi ne, po vdesin, thonë. Dhe pastaj ngjeni moment tek ujku dhe tha, shikoni ujkun, thanë, ka fazna që sillet vërdall, kemi pasur edhe ne park zoologjik këtu që sillet shorrrrr. Tha, kjo, tha, është sëmundja, tha, neuroza e ujku, tha, kjo që sillet vërdall, kështu se s'ka. Tani janë bërë parqet të mdhaja, tha, zoologjike, tha. Por ujku është një kafshë që ka një energji të jashtëzakonshme, tha, që ka bën deri në 200 km në ditë. Dhe edhe në këto paqet e mëdha të hapura, ujku e ndjen burgun edhe. Vjen vërdall. Sillet vërdall. Ti e shikon që ai sillet vërdall, nuk ka atë lirin. Tani pse thashë? Dy çat ditë më mbrapa e shoh veten hapen dyert, bram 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 bram, bam biruc. Përmbys. Mendon ti? Sikur është një nga momentet më të vështira kur momenti Paris. Marrin nga liria, edhe të hapin derën e burgjeve, bën atë kontrollin banal. Dhe pastaj të rrasin në atë dhomë të errët atje të vogël, i vetmuar, për parë pa njërës. Birucat e asaj kohë kanë qenë apërsisht 1,5 m, 2 m, pak a shumë. Ndoshtë edhe pak më mëdha, pak më vogla. Dhe masi ndeta një orë, 2 orë, nuk di sa, ashtu i traumatizuar, e pash vetën që u ngrita në këmbë dhe po bëja ecje. Se ja ke në birut, dhe më kitu neuroze e ujkut. Domethënë, është si një formë. Ky është një moment, të regova se
e gjithë jeta e burgut është pastaj është në këtë, edhe kur shkova në Spaç. Das. Kontakti i parë me që më pyetët për impresionin e parë. Kur pash njerëzit që dolën aty bëj kontrolli, vinte autoburgu, dilnje, zbrisnje nga autoburgu, bëj një kontroll dhe pastaj dilje në një port prej ku shikoje të burgosurit që ishin duke bërë xhiron në fushën e voleybollit quaj fusha. Fusha i thonë burgosurit. Atje tek fusha gjithë këta bënë dhe si një neuroz kolektive kështu. Edhe unë u futa tek ajo neuroz. Mu duk si një fillimisht më kujtua filmi Goja, kur e qenë qmëndi, dhe më duke si një qmëndi. Njerës me ca kapuq, me ca roba, me njyra, kapuqët, sa... Pastaj me gjitha të, kur afroesh, shikon fytyra njerëzore, sy që të shikojnë, që buzqeshin, edhe shikon kontakt njerëzore. Qëmë dhe njerës të njohër, besoj? Edhe njerës të njohër, po. Edhe është njeriu gjithmonë burgu me që pyetë për burgu. A qëllonte që kur ishit midis kësaj vorbulle, ose në momentin e parë që e patë vorbull burgosur është me kapuqet, me gjupet e trash, që vinë rodo, a ju dukë sikur ju nuk i takonit këti grupi? Sikur ishit rastësisht aty? Kjo është një... Njeriu ka një dualizm në raport me këtë kapot që folet ju, dhe me këta njerës, dhe me këtë realitet. Më një anë, aja s'njerë nuk e pranon atë robë, se është roba ime, thotë. Po vërshisht se e mbanë mbi supe. E mbanë mbi supe, po se është roba ime, është një robë e përkohshme. Nga anë tjetër, ajo robë është roba që e mbronë, është roba nga njerë i duhet të shikoj dhe t'i rri mirë dhe ajo robë. Edhe ata njerës po ashtu dhe i realitet dhe më dhe është njëkosisht pra njeri ju ka aftësin për t'u adoptuar, i adoptohet një realiteti, por njëkosisht dhe e refuzon një realitet thështimi, do në të hik nga kjo realitet që i mbrapsht, dhe kjo dualizm, kjo të shëqëron gjatë gjithë jetës në burgë. 17 vitet ju ka shëqëruar edhe juve? Po, besoj se 17 vjetës gjëja kryesore është do më të gjesh një ekuilibër midis adoptimit, sepse adoptimi është i domosdoshëm, do shkosh punosh në minierë, në minierë, kërë futa ditë në parun, më futën atje në një front, ka qenë Sherif Merdani, i famshmi, këngëtari, që ishte minator. E njihnit më parë? E një fja si emër, nuk e një që të aguaj. Nuk e dinit që do të gjenit aty? Jo, nuk e gjeda, bile, nuk e dija, ma djeja, ishte hapur një fjalë që, edhe kjo është interesante, ishte hapur një fjalë që Sherif Merdani ka vrarë veten. Edhe unë duke bisedu me disa shokë, kishim marrë vesh që ishte dënuar 10-12 vjetë, për para se të bëjë në burë. Edhe thamë, po mirë ka bërë që ka vrarë veten, ku kalohen 12 vjetë në burë, shumë mirë ka bërë. Edhe ishte hapur ky mit, nuk e di kush e hapte sigurimi për trëmbur tjerët, apo... Kur e gjetë atje Sherifin, kuptoti, dhe pastaj ideja është këto që me shumë energji dhe absolutisht me mendimin se mund vritej vetja dhe për vetën time, pikërisht është kjo... Në liri kishit menduar vetë vrasjen? Po, në liri, aty jo. Aty ku ishit i izoluar? Jetës e shumë i fort edhe. Ashtë më i fort i stikti jetës në burgë se sa jashtë? Besoj se vitalizohet shumë, aktivizohet shumë, shpresa dhe instikti jetës marrin dimensione shumë të forta. Edhe janë si të thua si një trupi si kur prodhonë një adrenalin më shumë për të imbjetur ati realiteti. Dhe dhe shtë të them të ka adoptimi, aty ishte një buri vjetër i cili përmbushte vagonin. Po? Po vagonin gomull, ka i thoshin, si nësak vagonat mëdhe, një tonsh. Edhe mora në lopatën. Dhe mora lopatën dhe masin hodha një 3, 4, 5, shikojnë vagonin, përmbushet vagonin, apo jo, a i ishë. Absolutisht nuk ishte. Kurse aji nuk e kishte problem fara, i vazhdojnë të e dinde kur mbushi, tak, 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 tak. Dhe unë duhet ishë, u bëra një nga ta që u adoptova dhe që i mbushin, dhe unë kështu vagonën pasanë. S'kishë nevojt këtheshe më për të parë. S'kishë këthy kokën apo mbushet apo jo, se e dinje kur mbushet dhe e dinje se qa. Dhe bëhe shumë shpet. Kjo është momenti adoptimit, si më thënë. Ndërsa tjetra është momenti refuzimit dhe i shpresës dhe në këtë dinamik do luftoje, do t'ju pyes më pas. Ndoshta dhe jeta e tëra është kështu, ha. Do t'ju pyes më pas për këtë, aq më tepër historia e burgut tuaj është shumë interesante edhe për ridënimin që keni pasur. Po i rikthehem edhe një herë jetës në mënyrë kronologjike. Cila ka qenë fëmijëria juaj? Cila ka qenë jeta juaj në një familje komuniste të shtershëm? Babai dhe mamaja juaj ishin militantë grupeve komuniste, funksionar komunist të rëndësishëm, cila ishe jetë a një fëmijë një familje të tilë? Histori gjatë.
ajo që ka mund them unë, në që ose të ta përmledh si kujtime të asaj periude, do të thoja se gjë e parë që mund të thoja si identiteti asaj kohë, kur akoma ishe fmi ose adoleshent, ishte miti i këtyre prindërve tanë, miti luftës nacionale shërimtare, si kur, do më dhënë që... Që e besonit. Si kur, pa dyshim, mm-hmm. Kur shtatë kundrë të në bastaj. Po. Që këta janë, si të thoshtë, si herojnë gati, që kishin bërë luftën, dhe që kur të rëthonë ato privilegje, që kishin familja ime, për shumë, i shikoja e gati si një pjesë organike e këti miti. Që të takonte. Që të takonte. Cila ishin privilegjet në atë kohë? Po, një antarë kontet qëndror në atë kohë, për shembull, si që ishte i matë, kishte një vilë, kishte një grua që shërbente, nëna ime asë njerë nuk thoshtë dhe thuaj shërbysja, se nga njerë thonim shërbysja me shokët, shërbysja, po. Thuaj punëtorja, sepse ishte i kulti po, që punëtorja, po ishte një grua që punonte, kishin makinën, shoferin, dhe ju duke sikur këto privilegje që tjerë nuk po, ishin, ju takonin. Ishin, duke sikur këto privilegje ishin pjesë e figurës e këtyre liderve të cilët, si që thuaj, që kemi marë pushtetin me gjak, do më dhënë ishte ndërtuar pushtetit tyre mbi këtë mit, që këta ishin ata luftëtarët, asaj lufte që do të, si të thuash, nuk dilnin dhe të parakalonin në bulevard, po dilin në tribun kur bëheshin festat dhe ja bënin popullit me dorë. Po, pse ishte ka gjallë miti luftës edhe në vitet, fund viteve 60 apo në fillim të 70-s? Po, ishte një mit që u mbajt gjallë, u shqyë vazhdimisht me propagandën, me filmat, me vitet, me kshu. Gjitha. Europa ishte çliruar nga miti luftës dytë botërore prekosh. Mendoj se lufta e dytë botërore është, domethënë, është një ngjarje shumë e rëndësishme me të cilën ata që e kanë bërë janë identifikuar. Por tek ne, domethënë edhe në perëndim, do thoja, domethënë një veteran i luftës është i nderuar etj etj. Por tek ne u kthye si instrument pushteti. Domethënë miti i luftës u përdor si instrument pushteti. Ishte domethënë një nga themelet kryesore të asaj diktature që u hoqë. Dhe duke qenë se u bë kështu, si thuash, ai deformoi shumë edhe vetë lufta, duke u kthyer në mit, u deformua sipas meje, po dhe vetë edhe letërsia që duhet bërë u deformua sepse merrej aq shumë me luftën, shkrueshin pafund. A kishte dogmatizëm familjen tuaj? Prindrit të tuaj kishin jetuar luftën. A kishin edhe ata një vështrim dogmatik mbi të? Shiko, prindët e mi bënin pjesë në, do thoja, në pjesën intelektuale të partisë dhe pa dyshim ka pasur dogmatizëm, por ajo periudhë që unë kujtoj, sepse fëminia e hershme nuk kujtohet, veçanërisht pas prishjes me Bashkimin Sovjetik në vitet 60, një pjesë e këtyre njerëzve, si i matë, nëna ime, kanë filluar tashmë të kenë zhgënjimet e tyre, kanë pasur dhe gjërat tjera dyshime. Ku ishin zhgënjimet? Ku konsistonin? Po mendoj se kushdo që nuk donte të mbyllë të sytë dhe të besonte verbrisht, ato që ka thueshin, po që ndërtonte një autonomi të mendimit vetë, se është dhe pjesë e egos njerëzore, ka pasur raste të dyshoj qysh nga fillimet. Për shembull, eliminimi i njerëzve të afërt, të cilët i ke njohur mirë dhe që po si do ta jetosh? Do jetosh me besimin që ky ishte një armik apo do të filloj të lind dyshimi? Ata që nuk i rezistonin dot dyshimit, sepse donin të rrinin konfort, e harroni dhe besoni çka thonte partia, shkuan verë dhe kthehen në formë besimi. Edhe kthej është një vetëmbrojtje do thoja unë. Ndërsa kush donte që të ruante autonominë e mendimit, kupton?
sigurisht që i linte një dyshim që rritej, po vijeshin në balancë pastaj gjërat, po mirë, po sigur dal kundra, po çfarë do ndodhi, po fëmijët, po këtë, po atë. Dhe kështu që fillon një jetë dyfish, domethënë, prindët e mi, siç i kujtoj unë, janë detyruar të jetojnë një jetë dyfish. Por unë jam mirënjohës sepse në këtë jetë dyfisht ishin të vërtet me familjen, me fëmijët e tyre. Ju i keni njohur pjesën më të madhe. Ta thonin të vërtetën familje, sepse... E thoshin të vërtetën familje? Atë paktën në kohën, kur unë u rrita, se nuk mund flisnin, mos harrojmë që ishte edhe një kohë kur njerëzit përgjoheshin, bëheshin... Ju i keni njohur pjesën më të madhe drejtuesve komunistë kohës, ose të gjithë besoj. Cili ishte formimi tyre? Si ishin vlera intelektuale ose prej liderësh kishin pjesën më madhe tyre? A i keni bërë në njerë këtë analizë? Pa dyshim që... Maman... Mendimi ime... Që nuk është mendim vetëm asaj kohë, po një mendim që e kemi... vërtetuar edhe më pas, edhe më pas, edhe të cok e kësaj dite kur shohim dokumenta, rrim dhe i mendojmë. Mendimi ime është që niveli intelektual i vëqës, komuniste, ka qenë shumë i dobët. Shto me thënë shumë i dobët? Do me thënë, ata me ndërrogjën krye, nuk kanë njohur asë marxizmin të cilin aqë shumë e përmëndin lërë të poshtë. Asë marxin. E jo më që të kishë një formim më të gjërë, një formim shumë i kufizuar, dhe pak të formim të kufizuar nuk mund të bësh në gjitha ato krime, thëmë unë. Vetë ato krime të regojnë edhe... Se sa i kufizuar ishin intelektualisht. Po ashtu, struktura e ndërtuar piramidale bënd të dhe një gjithë tjetër, që lideri numër njëshi ishte vlera matëse, dhe jo vetëm vlera matëse, po ishte dhe aji që, si thuash, nuk lejon të mendim tjetër, duhet a thosht aji gjdo gjë. Atëherët të tjerët nuk bënin, thonë të një nga udheqit e biros politike, për shamu është, e thosht e ministjerë që detyra jonë është vetëm të perifrazojmë shokun e në verë. Ka qenë. Ju e keni njohur personalisht e në verë? Jo, nuk e kam njohur, nuk jam takuar me jemi. Po nga drejtuesit e tjerë, me cilët kishë një pasur kontakte? Po unë kontaktet i kam pasur në fëmini me Gogonushin, pa, gjera, pa, mungese kontaktesh, jo kontaktet vërtet të rëndësishme, ndonjëherë nga largë, ishtë një kapën me Sheun, po nuk mund të pretendoj që kam biseduar me ta. Cili ishte kodi komunikimit mes drejtuesve të lartë komunistë? Mendimi im është që, jo vetëm mendimi im, po, edhe nga sa di, nga sa kam dëgjuar, nga sa kam folur, nga me fëmijët e tyre, tjera, tjera. Kodi ka qenë një kod krejtësisht hipokrit, i pavërtet, i pasinqert. Ka duket si kur ata ishin shumë të lidhur, por absolutisht nuk kanë pasur atë miqësi që të regonin të këpopulli. Kur dinin kapur për krau. Kur dinin kapur për krau. Pra nuk e kanë njohur miqësinë e vërtet, me njërit as me shoku shokun, dhe ky ka qenë instrument pushtetje në Verogjës që ti mbaj gjithmonë në kontrol asnjëherë, pra ideja është këtu, që a kishin këta ndonjë me të cilin flisnin sinqerisht për çka mendonin, apo flisnin vetëm atë gjuhën zyrtare, atë mendimi im, jo me dhe mendimi im prapë, mjafte i pravuar është që këta nuk kishin, këta flistin vetëm i konformoheshin asaj gjuhë zyrtare dhe në qofë se kishin në një dyshim në një gjë, e reprimonin, e shtypnin shumica, ose në një rast i jashtë, i rral ishte që fliste i matë ka qenë nga atat pakët, jo se është i matë, i cili edhe fliste dhe thoshte gjëra me miqët e tij të afërt. Për shembull. Pak nëjësi ndaj çfarë bëhe, ndaj vetë, si të ashtë edhe në Verogjës, që ishtë diktator, jo se në gjdo rast, po ka pasur a i disa miqë me cilët edhe ka folër. A kishtë disidencë brënda udhëheqësve komunistë kohës? A
absolutisht nuk mund të flitet për disidencë, qofse me disidencë do të kuptojmë atë që unë... Modelin klasik. Atë që shpreh hapur, do më modeli disident për mua është modeli i Saharovit, i Mihnikut, i Havelit, ku shpreh hapur një mendim kundra, qoftë brenda partisë, pra një vetë partie që del kundra, qoftë edhe pa qenë një intelektual, siç kanë qenë këta. Kjo lloj pozicioni absolutisht nuk diskutoj të ishte. Në Shqipëri, Shqipëria mbeti staliniste, dhe mendoj se duke qenë staliniste, elementi disidencë u fut pas stalinizmit në vendet e lindjes. Dhe në qoftë se do të përmendim momente disidencë, do të thoja ka qenë vetëm 56-ta, kur ndodhe e famshme konferencë e Tiranës. Por, mos harrojmë që dhe aty kishte një element që i dha kurajo këtyre disidentëve. Elementi ishte Kongresi 20, pra këta dolën dhe kërkuan pse s'po bëhen tek ne, edhe tek ne ato që u thanë në Kongresin e 20. Pra me mendimin që kishte Bashkimi Sovjetik rushoviane. Në momentin ku humbi dhe kjo mbështetje Bashkimi Sovjetik, nuk kishte disidencë njerëz pra me kurajo që dilnin të thonin nga sa di unë një nga qëndrimet më të hapura që janë mbajtur, kanë qenë qëndrimi Koçotashkos, është një moment, janë të rëndësishme si momente, që tha hapur nuk duhet prishëm e Bashkimin Sovjetik, në një plenium. Plenium. Po jo publikisht, në gazeta, këto se egzistohet. S'kishte mundësi. Cile ishte jetë e një adolescenti në fund viteve 60 dhe në fillim 70-s? Po, kjo përkon me adolescenës time dhe me rinin time, varet edhe nga shtresat, kuptohemi. Adolescenca e Tiranës. Ka qenë periudha kur e mbas prisim e Bashkimin Sovjetik, ku rinia shqiptare në përgjithësi jetoi një tjetër jetë nga ajo e rinis, po themi, e viteve 50. Ku e kam fjalën? Në qoftë se në vitet 50 një pjesë e rinis, paktën ajo pjesa intelektuale, që e pjesa më aspironte të shkonte në lindje, të studionte në lindje, të vinte, vitet 60 janë vitet e izolimit, e mbylljes Shqipërisë, por njëkohësisht janë dhe vitet kur, me qenë se u prish me Bashkimin Sovjetik Shqipëria, janë vitet ku eksperimentua futja e televizionit italian në disa familje elitare, jo të gjitha, ishin një 700 dhe me Mehmetsheu më kujtohet se tha atëhere, janë 700 qendra korrupsioni në Tiranë, kur u bën 700 televizion, që i kishte udhëq, i kishin njerëz kryesisht afër partisë, ishte, do më thënë, një rini, flasë më shumë për atë që njofun, e cila jeton dhe midis një realitetit përditshëm që i imponohej, aksione, shkolla u bë me tre këndësin e famshëm, mësim punë kalitje, ushtarake, punë fizike dhe kalitje ushtarake, dhe ndërka që tenton të t'i ikte me fantazi në për radiot e huaja italiane, me muzikë. Kjo është një periudhë, që të thuash, kur ky brez ishte një brez që kërkoj të filloj, të afirmoj, të dilte, jo, të ketë konfliktin generacional, që të thuash, me brezin e etërve, që erdi duke u forcuar si konflikt, por që pastaj u ndërpre me goditje, do më thënë, etrit, një farë mënyre nuk i lanë bit që të fitojnë në këtë ndeshje. Është shumë e rëndësishme kjo, do thënë. Në kanë, psikanaliza ka një kurp. Si shpëtonit ju izolimit të tmeshëm që kështë Shqipëria? Si arrinit të dilnit në bjetë izolim? Nuk është se i dilnit, nuk mund të themë se i kemi shpëtuar izolimit, mund të themë se... Mund të them se ne jetonim një botë virtuale të në mënyrën tonë, atë botën e muzikës, atë botën e perëndimore të këngës, apo të çka shikonim në televizion, të cilë, sepse ato nuk ishin një realitet, ishin realitet real e para, dhe dyta, nuk kishim gjithë kontekstin. Për shembull,
Vitet e rinisë time përkojnë me vitet e rëndësishme të atij të famshëm që quhet revolucion i rinisë studentore i 68-s. Të cilat ishin një... Ju i ndiqni këtë ngjarje? Ne i ndiqnim shumë pak, sepse nuk... Por, mbi të gjitha, dinim shumë pak për to. Ndërkohë që ne i shikonim Beatlesat, ose i dëgjonim Beatlesat me flokë të gjata, pak e dinin se këta flokë të gjata ishin një revolt edhe ndaj autoritarizmit të familjes në perëndim. Po. Pra, ishin një pjesë e atij revolucionit të viteve 68, shpërbërjet e konservatorizmit, po. Thyu disa tradita të familjes, të traditat e një shkolle shumë represive dhe kërkoi shumë më tepër liri, lirinë seksuale, domthonë Këto përcilleshin në Tiranë? Këto tani nga propaganda jepeshin si fenomene borgjeze. Në fakt ato ishin anti-borgjeze në perëndim. Ta borgjezia konsideroheshin etrit e këtyre trive, ndërsa këto ishin lëvizje e majt, anti-borgjeze, lëvizje dhe ndërsa neve na futej si shprehje të një degenerimi borgjez. Kështu që ne më shumë, në tërsi, them, apo pak veta kishin mundësi që të hynin në kuptimin e kësaj, më shumë e shikonim atë si një rezistencë ndaj realitetit tonë, pra të shkojmë atje sepse nuk na pëlqen ky realitet, të këndojmë ato këngë sepse nuk na pëlqejnë këngët e... Këto ishin format e vetme të disidencës? E festivaleve tona. Këto nuk kanë qenë ndoj... Nuk mund ta quaj disidencë në atë kuptim që thash, por kanë qenë një tentativë, si thuash, për të ruajtur veten nga trushplarja totale. Kuptohet që brenda gjithë kësaj shtresë të rinisë, unë flas më shumë për atë brezin tim që në një farë mënyre kishte më shumë informacion dhe ndeshej me një shumicë e cila sidomos vinte nga provinca që kapte parullat e partisë për të bërë karrierë. Domthonë, edhe brenda kishte dallime mes këtyre dy modeleve të rinisë. Kishte, padyshim. Kishte do të thoja se kishte 3-4 kategori, nëse mund t'i ndaj. Domthonë, ajo kategoria e atyre që ishin më aktiv dhe shprehnin në një gjë, që qenë një pakic, një kategori të heshturish, të tremburish, që ishin një pjesë e familjeve të goditura, etjera, që jetonin dhe dinin gjëra, por ishin... Pastaj ishte një kategori e madhe e gardistëve, që ose mund t'i quaj, të kuq, që vinin edhe kërkonin karjerë, ngjiteshin, pa i pasur fare këto dyshime, përkundrazi, duke luftuar ata që shfaqnin... Hezitimin e vetëm, po. Dhe... Midis tyre mund gjeje edhe një pjesë që ishin më thjesht i futeshin profesionit edhe donin të kërkonin dhe qëndronin kështu, qëndronin. Ishte si ç'është shoqëria ka. Përse studiuat fizik? Përse zgjodhët fizikën? Unë studiova fizik, ndonse kisha pasion letërsin, sepse i matë e kishte dëshirë dhe si thash i matë kishte këtë jetën e tij dyfisht, domethënë kuptimin me fëmijët ai donte ishte i sinqertë dhe mua më tha që ti letërsi do bësh propaganda. Qofse do futesh në letërsi, do detyrohesh të shkruash, ta. Ndërkohë kishe filluar të shkruaj. Po, shkruaj. Fillimisht dhe kam botuar në një gjë, deri në momentin ku u ndërgjegjësova, pastaj fillova të mbaj gjërat e mia. Dhe e dyta sepse ai kishte pasion dhe teknika dhe edhe unë kishte pasion dhe filozofinë shumë edhe domani ideja e tia se në atë kohë njeriu dhe influencohet më shumë ishte që s'mund ta njohësh filozofinë pas njohë shkencën. Kështu që ishin gjitha këto bashkë për shumë. Ju vetë kishit ndonjë pasion për fizikën? Po është ai pasioni ai kurioziteti njerëzor për të njohur materjen, si të thuash, botën me y e mbi ne, që thotë Kanti, edhe për të njohur
se atë të vërtetën e fundit, qoftë makrokosmosit, qoftë mikrokosmosit, atomeve, të grincave. Ky është një kuriozitet i madh, paktën në atë kohë. Arritët ta mbaronit fakultetin? Unë mbarova vitin e 5, mbarova dhe pastaj u arrestova. Nuk bëra dot atë që quhet stazhin. Sa po mbarova vitin e 5, duhet bëj një stazh në Memruan Burrel, arsimtar. Megjithëse unë mbarova fizikë bërthamore, po 5 vjeçare, po emërua në Burrel. Por u arrestova sa po mbarova zborin e Karprit Kavajës, zborin e fundit me fjalë. Në Korrik u arrestova. Si filloi ajo që quhet rënja e Todi Lubonjës? Si ishte historia? Tani, se flitet shumë dhe nga njerë dhe deformohen gjërat, manipulohen, heroizohen ose... Kemi parasysh një gjë që në vitin... Në vitet 70, ishte rritur një rini që kërkonte diçka më shumë në atë Shqipëri të izoluar. Unë nuk mendoj se do them, unë do them të vërtetën time, sepse nga njerë tamam të vërtetën e këtë vështirë ta gjesh, asë në mëndin e në Verhoxhës, po të hysh nuk e gjendot. Nuk e gjendot, po. Dhe, si pas mendimin tim, në atë ko, kjo nevoj e Shqipëris korespondoj edhe me një sugjerim, në e në atë ko ishin mardhënje me Kinën, që Shqipëria mundet të lidhej me Rumaninë, pak, prapë si një nevoj për hapje pak të Shqipërisë, ndjehej një nevoj për hapje. Një pak nëjësi, kjo rini që kërkon të dëgjon të muzikë, që kërkon të kjo shtres intelektuales që i porrite, i fëmijët e vetë, u dhe heqësve, po themi, që kërkonin diçka më shumë nga ai dogmatizmi i ngushtë. Kështu që ka pasur dy fjalime të rëndësishme të Enver Hoxhës, që përmunden pak, por që në një farë mënyre përcaktuan atë që quhet periudha e liberalizmit. Pavarësisht se njerëzit pastaj ngatrojnë, por ka qenë i famshme fjalimi i Matit i Enver Hoxhës, dhe e dyta ka qenë biseda me Agim Meron, i cili ishte në kohë rektor i universitetit. Në fjalimin e Matit, Enver Hoxha hodhi një ide që shokët e udhëheqjes që kanë bërë luftën kanë vlerat e tyre, por duhet të hapin dhe kuadrët e reja. Pra ishte ideja e një hapje dhe një rinovimi, si e kuadrët e reja. Ndërsa me Agim Meron, dhe më është esenca, esenca kjo, midis tjerëve me Rogja tha që sa të na dëgjojnë muzika në rinia, në përradhët e huaj, më mirë të japim neve vetë. Dhe ishte pra një ide për frymarrje rinis. Për liberalizim më shumë. Ky quhet, pa dyshim që në këto momente, i Mati ishte një njeri që njifej për prirjet e tia, po i qujmë liberale, si në vonë, dhe, në mënë, nuk mund, sepse s'mund thua që e soli a i liberalizmin. Ashtu si që e kontroluar Shqipëria nuk bëhet gjë pa vullën e Enver Hoxhës. Pra, fjalimet e Enver Hoxhës ishin të rëndësishme. Pikpyetja është pse e bëri Enver Hoxha këtë. Po? Kjo është një pikpyetje që dhe pse ndryshoj mëndje. Unë kam variantin tim, ndoshtë të dikush me ndonë ndryshe. Pra, në kuadrët të kësaj fryme që u kryua, njerëzit liberal të partis, njerëzit më intelektual, po themi, morë një vlaj hovi, Fadil Paçrami, që ishte dramaturg, Tod Lubonja, dhe u bë drejtori i televizionit, filloj muzika, Beatles, Rolling Stones, filloa ndryshime dhe kuadri aty këtu, gjithmonë me këtë frym, me këtë linjë. Dhe pastaj, Befas vim në momentin kur bëhet festivali i 11, i cili u bën në 72-shin në mesa kujtoj në 10-or. Dhe ai shumë shpejt në janar goditet nga Enver Hoxha. A kishte dijen Enver Hoxha për organizimin e këtij festivali? E
Unë nuk besoj që ai kishte djeni, por padyshim që kishte djeni... Për frymën liberale që bëshë që... Kishte djeni Ramiz Alia, pak a shumë, kontroloheshin këto. Kishte një autonomi i madh, kishte një autonomi, kishte një besim, ndiqte... Duke qenë po. Ndiqte pak a shumë frymën, sigurisht shtonte diçka, dhe... Mos harrojmë si thash, është periudha kur Shqipëria ka një kontakt me Italinë, me televizionin italian që shtohet, kështu që vjen dhe një prirje imituese. A është vërtet që Enver Hoxha u shfaq në festivalin e 11 vet apo nuk është e vërtetë? Me sa kujtoj unë nuk ka qenë Enver Hoxha në festivalin e 11. Po. I kanë referuar, ndoshta gaboj, po me sa kujtoj jo. Di që e kanë lëvduar dhe Mehmet Sheu dhe Ramiz Alia që janë dakord. Cili ishte mëkati më i madh i festivalit 11? Cila ishte e parë si gjëja më e tmeshme për cilën u dënua ky festival? Festivali 11, sipas mendimit tim, mëkati më i madh ishte që tregoi se kjo rini dhe këta njerëz duan ndryshim, duan perëndimin, duan diçka tjetër nga ajo që po ju japim ne. Një model më italian se sa. Domethënë, këta njerëz nuk na ndjekin dot, duan diçka tjetër, duan të ndryshojnë, duan në thel pra, festivali 11 tregonte që po të vazhdohet kështu, dhe kjo e trembjen Verozhën. Shumë shpejt këta njerëz do të kthehen kundra dhe nesh. Dhe kjo e trembjen Verozhën? Tani, kjo këtu është pikë pyetja, trembjen Verozhën apo trembjen njerëzit e fortë që ai kishte afër vetes me të cilët kishte mbajtur pushtetin, se pushtetin thuhet se kishte mbajtur me babën tim, ishin njerëz tjerë që kishin vrarë, kishin prerë, që ishin njerëz që nuk shkonin dot aq larg dhe në mendësi. Dhe padyshim ka qenë një reaksion i tyre. Bile Agim Merom ka thënë, po më duket se ka shkruar edhe në një libër që Nexhmia Hoxha i ka korrigjuar edhe fjalimin e Enver Hoxhës, sepse kishte thënë disa gjëra akoma më të forta në favor të një liberalizimi Enver Hoxha dhe kjo i kishte korrigjuar. I korrigjoi në botimin, në versionin që doli në publik. Pra, pa dyshim që ka pasur një ndjenjë instinkti vetëmbrojtje nga kjo pjesë. Një version tjetër besoj se është, domthonë në harmoni me këtë është, ndërkaq mos harrojmë që sigurimi i shtetit mlidhte informata dhe sigurimi i shtetit padyshim që informonte se shikoj se këta që po këndojnë këto këngë këtu, këta duan akoma shumë më tepër dhe këta flasin shumë të tjera gjëra. Po. Dhe njëkohësisht mos harrojmë që në atë kohë ndodhi edhe një ngjarje e rëndësishme, që është vizita e Nixonit në Kinë në vitin 72, ku u duk se Kina, që ishte mbështetja kryesore e Shqipërisë, që kishte qenë dhe ajo si... Po merte drejt perëndimit. Po merte një drejtim, u duk revizionist, si shuhe, drejt perëndimit, dhe Enver Hoxha i qoj një letër Mao Tse-dung në atë kohë, Komitet Qendror të Kinës, ku ishte kundra kësaj. Dhe pra kjo frikë se mos pëndot revizionizmi, dhe revizionizmi do të nga godas ne, besoj se bëri që të frenohet kjo... E mbani mend atmosferën para goditjes babait tuaj? Pra kur filloi thjesht të kritikoj? Shiko, e para desha them këtë që ndërkohë që festivali kishte entuziazëm, një brez si puna ime në shikonin me përçmim dhe festivalin. Që të mos harrojmë, nuk ishim ne që na pëlqente festivali. Unë asë se kam parë festivalin fare, sepse ne ishim tashmë të lidhur me muzikën perëndimore, Beatles, Rolling Stones, etjera, etjera, dhe kjo dhe apo muzikën italiane. Dhe festivali prap duke si një imitim, prap kishte përmbajtje ideologjike, gëzimi jetës, etjera, etjera, po qenë disa gjëra që ndryshonin, por ne nuk na mjafton të pak të një prez. Atmosfera që u kryuam, ishte një atmosferë që nuk e kap një dot që në fillim, sepse u tha që në datë lindin e Mehmet Sheut, një narë, Enveri foli për e të parë kundër festivalit. Aje ka datë lindin, nuk e mbajnë mund, rrëth 16 janarit, në që ose nuk gaboj. Dhe foli kundër... E ka pas me, e ka. Dhe foli kundër festivalit, dhe tha, është folur, dhe kur fliste Enveri kundër festivalit, ishte një gjë, dalë se këtu ka diçka. Me gjitha të fillojnë e timet, që të ndodhi, çfarë ndodhi, gjerë ku dëshkoj kjo, që kjo, me festivali, kupton? Dhe aty pastaj organizohet e gjithë një, organizohet një fushat që vjen hap pas hapi, dhe më në keqja nuk vjen bram me njëherë, filluan ftesat për reflektim, mbledhjet në radio televizion, po kjo festival ka pas gjërat gabuara, pastaj befas dalin letra që dërgojnë njës një kapos,
disa viktimat të Todi Lubonjës dhe të Fadil Paçërami, të cilët janë hequr nga puna, ndërkohë që ata janë militant partije në kuadrin e kësaj pastrimi. Si reflektoi kjo në familje? Po, në familje, dora dorës që esnin gjërat, si të thuash, fillon të rritë e shqetësimi. Domthonë, shqetësimet e para ishin që këtu mund të ketë një transferim, një heqje, një... Pastaj erdi fjalimi i 3 marsit i Enver Hoxhës, ku ai tha një fjalë që ishte shumë e fortë, që trondiste më shumë. U themi këtyre, ishte fjalë për Fadil Pasham të Lubojnë, me cilë jeni me ne, a kundra nesh? Atëherë ju e kuptuat që për babajnë tuam kundin kundra nesh është armiq. Apo nuk arrin të besonte? Ne, i matë... ishte njëri më me eksperiencë sa unë isha i ri, dhe ndoshta i ri u ka më shumë besim që e keqja nuk vjen. U kuptua që diçka do ndodhi, por megjithatë kishte kohë që në Shqipëri nuk kishte pasur goditje të në ato nivele. Dhe deri në momentin e fundit presionin që do kalonte. Jo se kish presohej, po domethënë po kërkohet shikoj se deri ku do shkoj. Do kërkohet një autokritik, dhe kaq, apo do kërkohet, dhe, do përjashtohet nga komiteti qendror, po do ngjerë në parti se ishin shkallë-shkallë, ose pa. Do ulen kandidat komiteti qendror, apo si. Dhe, me sa kujtoj unë, pastaj vjen momenti i një takimi me Ysni Kapon, i cili u komunikon këtyre, mbas mbledhjeve që u bën në radio televizion, dhe me Fadilin u bën mbledhjet në komitetin e partisë Tiranës, ku njerëzit, si thuash, edhe të shtyrë, vinin deleguarit i komitetit qendror që drejtonin situatën, që demaskonin, denonconin gjërat. I thotë që juve do ikni atje, ti do shkosh në Fusharës, Fadili, ti do shkosh në Lezhë dhe ti jep në llogari partisë sepse keni vepruar kundër saj në plenum. Domthonë, kjo është faza, domthonë, faza e mbetjes antar komitetit qendror, por drejtor në një ndërmarje, dhe dy drejtora. Ndërkohë, pastaj... baba juaj që kishte eksperiencë, ndjente që kjo ishte paragoditja? E kuptonte? Po, besoj se pastaj mos harrojmë se ndërkaq që fillon propaganda në përshtyp. Fillojnë njerëzit që shkruajnë, të cilët ju vet nga gjithë etiketojnë si armiq, etiketojnë si ju filluat të kishit frikë. Më shumë kisha një lloj madhërini që isha unë, më shumë dëshirë për ta sfiduar frikën, shokët e mi që kisha prap donin të tregonin një lloj solidariteti, kishte që u trëmbën, që u larguan sepse prindrit u than kujdes se këtu ka diçka, mos u vini, mos u shoqëroni, po padyshim, por kishte edhe njerëz që ngelën afër gjën fund, nuk shkoje dot më në shtëpitë e tyre sepse prindrit kishin shqetësim, padyshim që vjen një fazë e tillë. Ai ndjen. Por ne për shkakun mua nuk më përjashtuan nga universiteti. Do shkoj në universitet, do filluan mbledhjet në universitet, veprimtaria armiqësore atyre, domthonë. Ishte një situatë sepse nëse keni parasysh, ndoshta ju jeni më të ri, po kur bëheshin tilla goditje, këto shoqëroheshin me një propagandë të madhe në shtyp, në mbledhjet e partive, organizatave rinive që si ishte ky moment i parë i kësaj vetmie ose izolimi që po e quaj unë, kur fillonin largoshin shokët, ta, fërmit, miqët. Them drejtë, unë personalisht nuk e kam jetuar shumë, sepse, si shtash, isha mes të rinjsh të cilët kishin një lojë dëshire për ta sfiduar, si thush, këtë autoritet, dhe rinin afroashin, do më thënë, një pjesë. Më kujtohet kur do bëhesh biografia, në mbaruan vitin e 5, në bëhe biografia, dhe duhet bëhe dhe biografia ime, bëhe flitej, do flisnin shokte, kështu ka qënë, flisnin shokte e kursit, për biografin e njëri tjetri, dhe bëhe ajo e famshme biografi që përcakton dhe pastaj dhe se ku do punoje, apo ku. Dhe më kujtohet që pati djemët aty në kursin tim, që me kuraj u ngritën dhe folën mirë për mua. Ndërkohë që sekretarja e partisë filloi të shikoni dha se ky tha ka bërë shpresë modës sa të degeneruar tha me flokë të gjata me këto sepse duhej futur diçka e keqe në biografi. Po i mbaje vërtet flokë të gjata? Po, atë gjata relativisht. Aq sa atko filluan dhe Barcaletat
sepse qarkullojnë... Kur ju arrestuan dhe ku? Para se të përgjigjeni spotet publicitare dhe rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në këtë intervistë me Fatos Lubojin, në cilën ai flet për jetën e tij, për uljet dhe ngritjet e saj për karrierën. Ju pyeta pak më parë, në cilën datë ose ditë u arrestua dhe ku? Duhet jetë një nga ato momente që njeriu nuk e harron kollaj. Jo, nuk harrohet, padyshim që nuk harrohet. Mua më arrestuan në shtëpi të babait në Lezhë. Ishte në një dhëm, në një dhom. Kisha 2 fëmijë të vegjël atëherë, sapo kishin lindur. Kisha vajzën e madhe, ishte 1 vjeç e gjysmë, dhe vajzën e vogël që ishte 1 muaj. Me gruan edhe erdhën trokitën në mëngjes herët, ora 5 në derë. 5 të mëngjesit? Po. Ishte të zgjuar? Jo, jo, u zgjua nëna dhe tha, kërkojnë Fatosin, tha. Ishtë gruaja ime, çuditërisht, pati instinkt më të fortë se unë, se... lëshoj një ndjenjë kështu. Unë... u vesha... Kush ju kërkonte? Më kërkonte një burrë, që më pas mësova që ishte operativë e universitetit, me sa kujtoje, që merej me studentët në këta, në një gazë, i cili nuk më tha që i arrestohen. Kjo është interesant si moment, me gjithse nuk duha t'i konsumoj se unë jam do t'i shkruaj këto. Jo, mund t'i shkruaj. A i më tha, kam urdhë, tha, të qojmë Tiranë, tha, të kërkojmë në Tiranë, tha. Gjdat ishte? Korik, 25 korik. 25 korik, 1973. 74. 74. Ju ishte 24 vjeç? 23 vjeç. 23 vjeç. Ishte koha kur bëj plenumi që godiste Beqir Ballukën, për kuriozitet. Për, sepse... edhe unë... po ata një... dhe mënë, ky njeri u sol mirë, u sol me gentiles. E menduat që po ju arrestonë? Po të sillin prapë, tha... A që të menduar në i moment, deri atë sekund që mund të arrestoheshit? Pa dyshim, dhe mënë. Në fakt, mendimi arrestimit ishte vazhdimisht, por se si mund të vi është e çuditshme, njeri u nuk e pret dhe nuk e mendon. Dhe fakti arrestimit lidhet me frikën time, sepse unë kisha fshehur shkrimet e mija, 5 ditarët e universitetit, 5 vjetë, dhe një antiroman që kisha shkruar unë, që ishte... Ku ishe fshehur? Ishin fshehur në shpinë e Xhaxhait, këto dhe këto, do më dhënë sigurimi, kisha arritur t'i gjente, se historia e shumë e gjatë, kështu që kur unë arrestova, ishin gjetur këto. Rikëthemi prapë të momenti. Dhe... ju tha, më kanë urdër, më kanë dhënë urdër të shëgjerin Tiranë. Po, dhe... gjatë rrugës unë e pyet, thash, mos më shdjekur shpia, ose mos më kanë apur shpinë, diçka kështu. Do mënë, si kur kishte një... i bëja dhe në i pyetje në i... dhe si reagonte? Ku jep në një përgjigje evazive, kështu pa në i... pa në i tension. Ata ishin ustalarë, kuptohet. Ajo që më bëri përshtyve është se shkova në drejtorinë e brëndshme të Tiranës. Edhe aty ishte herët, s'kishin ardhur këta shefat. Drejtusit. Shefi jetusis, drejtori, një nën, dy personat kryesor që takova unë atje. Dhe atje mendova kush e di kërkojnë në informat, në gjë, në të dhënë, në çfarë mund të jetë kjo, kupton? Kur kërkova të shkojnë në banjë, dhe ajo aty e kuptova që këtu është diçka tjetër, diçka. Për çfarë arsye? Unë kërkova të shkoj në banjë për nevojat dhe nuk mendova që do nisem të shkoj si shkon njeriu vetëm në banjë, kur ky zotëria bashkë me një tjetër që ishin erdhën aty dhe u futën në banjë dhe këta. Ndërkohë që unë, do mundë të gajo sale madhe e banjës që që atje. Oh, thë shumë, po këta që jërë dhe në banjë, shumë. Do më thënë, aty kuptova që këta nuk më lënë të hiki, me i fjallë. Janë këtu për të mos më lënë të hiki, se me ndonë që po hiki. Edhe, pas ta erdi, Koqë Josifi, famshëm i shef jetusis, bashkë me një... Kaplan Sako quaj, që mbaj mënë si emra, më duke se ka qenë në sigurim të shtetit drejtor ose nëndrejtor. Edhe ky është një moment që interesant, dhe më nënë, sepse unë u futa, kini parasysh, një djaliri, ta shim në atë kodë duke vetja i math, po kur mendojnë, shikojnë 23 vjeqarë. 23 vjeqarë, bro. Ta një themë, sa i ri kam qenë.
Dhe më pyeti, tha, të kemi marrë, tha, të pyesim se cilat janë pikpamjet e tua politike. Tani, ne ishim mësuar, se dhe ne ishim pjesë asaj jetës po, dyfisht, që flisnim atë që thuaj po, publikisht, ato që kishim, nuk i thonim publikisht. I thonim me shok, me miq, po, përballë disa hetuzve, unë s'mund të thoja pikpamjet e mia politike. Dhe kështu që i reagova, i thash, po mbije si bombë kjo pyetje, i thash, domethënë, në kuptimin, se më bëni këtë pyetje? Si bombë të të bjerë, thaj. Edhe vura edhe këtë që kur hyra nuk më dhanë dorën, si zakonisht jepe dora në këto, do më kishte një distancë kështu. Që ti bie shkurt se historia është e gjatë, s'ka fund, këto janë detaje kështu. Ata kishin në dorë shkrimet e mia, ku unë kisha shkruar kundra. Dhe ai filloi të nxjerri disa gjëra që unë i kujtoja që i kisha shkruar, të urdhërojnë idiotët në këtë pellgë idiotësh, ku kemi rënë sa gjëra ty auditari im, kuptoni. Jo, kuptuat që... Atë e kuptova që mbarova, do më thënë, i pas kanë gjedhur shkrimet, tash. Se si i kanë gjedhur, se di, mbarova. Edhe gjithë lufta ishte, kush janë këta idiotët, thoshte ai, i kuptonë, dhe kush janë këta idiotët, tani, hajde thuaj që ishte në Verogja, kjo idioti, kuptonë, Edhe që thoshe? Unë, në fakt atë ditarin e kisha, ajo pjesë atë ditarit ishte i Laçit, ku kisha qënë herët, aty që aty e fillon të ditari, i thashe, po kanë qënë ca njerëz atje në Laçit, thoja, unë, kuptonë, të... Mi po unë thoja aty, jo, dhe kjo, jo, vetëm këtu në Laçë, po dhe janë tjenë Tiranë. Po këta në Tiranë, cilët janë, kuptonë, së mu t'i thoja në Verogja, kuptonë, të edhe dridhesha në kuptimin gjeja në një variantë kështu, edhe i thoja, kam qenë dhe shumë i mërzitur, i thash, kam qenë shumë mërzitur në atë kohë, dhe... Gjersa i... Dhe gjithë punë li, pse i ke fsheur këtë shkrimë? Pa, do men, ti ke pritur të përmbyset regjimi që i ke fsheur këto. Ti botosh kur të përmbyset regjimi. Mirë po s'mund t'i thuaj as këtë, që më prisnja që të përmbyshej regjimi. Po i kam fshehur se i kam dashur sepse ishin shkrimet e mia, dhe kisha frikë se me qenë se goditët babajën mund t'mi gjeni. Domthonë njeriu gjen ato mënyrat e vet për e veta për të shpëtuar për të ashtu. Edhe donin deklaratë që këti i ke gjetur këto, i ke fshehur kështu, donin të përmbyshej regjimi. Unë këtë se thoja dot, sepse kjo domthonë ishte të pranoje. Po si mund kërkoje ti realisht të përmbyshej një regjim në cilin babai yt ishte një nga drejtuesit? Ai më tha ti edhe më poshtër se hytat, më tha. Ky ka plan sa kom ka ngel mendje. Edhe shiko, duhet dish një gjë që njerëzit e kishin këtë konsciencë që po të shkoj fjala që ti shave Enderogjen, atje mbarove, je brenda. Dhe atë moment ju arrestuan? Po, pastaj më morën dhe më çuan me një gaz, besoj, gaz ka qenë nga ato degës, më çuan në burgun e Tiranës, ku si thash, kthehemi tek ajo historia që tregova në fillim, ku mbasi bën ato kontrollet që ti jepnin ishte një dyshek kasht edhe një batanie apo dy batanie, të fusnin në Birucë edhe. A pati në një moment kur u futën në Birucë, mendua që ishte një keq kuptim dhe që do zgjidhej? Apo ishe ti bindur tashmë që dënimi juaj do ishte i gjatë? Jo, ja, njeriu në ato kushte duke ditur peshën e atij shteti dhe iden që ishte krijuar miti i tmerrshëm i sigurimit i burgosjeve i këtyre, si thashë. Çakuz patët, me çakuz. Agitacion propagandë. Dhe sa vjet u dënuat? 7 vjet. 7 vjet dënimi i parë. Po. Cila ishte? 7 vjet edhe burgu ishte një realitet kreti pa njohur për ju. Po. Nuk ishte si një realitet. Cila ishte impresioni, cili ishte impresioni i parë që patët me përballjen me të? Burgu, cila ishte përbërja e burgut shqiptar? E para bëhet të kesh parasysh një gjë që kur kalon një bekot gjatë në Biruc, po. Ku jeton në vetmi ose me një spiun birucash, ashtu e kisha unë. Po. Ajo nevoja për njerëz është shumë e madhe dhe zakonisht domethënë ajo rruga që kalonin burgosit ishte dalja nga Kaush, dalja në Kaush. Kaush quhej ajo dhomë, po e themi, e burgut poshtë në kapën e parë, ku mblidheshin burgosurit e gjithë rrethëve, pra bëheshin shumë. Po.
dhe prej kush përndaheshin në për kampe burgjet e Shqipërisë. Doma, bas dënimit, të gjitha ta që dënoheshin. Sa kishte, sa veta kishe ka ushin në momentin që ju dënuat? Ka ushi, kur shkova unë, tashin me, nuk mund të athem me exakt si, por zakonisht, sepse në ka ush nuk linin, ka ushi përmbante afërsisht 20 dhe në 30 veta, si pas të saj sielis. Të cilës shpërndaheshin dhe aji ngel të kjo, sepse vinin tjerë. Po këta ishin gjithë të ardhurit e rinj, plus në i burgosin i vjetër që transferoj nga njëri kam, në i kam tjetër ose në shumë. Tani, në përgjithsi, po them, se Kaushi ishte edhe një, si më thënë, një monster e gjithë burgjeve. Po. Do më në, kur pyetet për nivelin e burgjeve, e burgosërve, kishte nga gjitha kategoritë. Po duhet kemi parasysh një gjë. Që në periudhën kur shkova unë, domethënë ja bëhet fjalë për vitet 70, 73, 74 dhe pastaj filloi goditja ushtarakëve, goditja në ekonomi, në naftë e tjera me radh, në ushtri e para, pas nesh. Gjerë në atë ko, unë gjeta për shembull në Spaç, unë gjeta afro 400 burgosur kur shkova. Po. Të cilët ishin nga ata të burgosët e shtazhënuar që një kohë të gjatë që kishin bërë burgje. Se pastaj filloi po, filloj... të vala, brenda 7 vjetësh u bën 1500. Nga 400 po, 1500. 1500 u mbush, u rritën shtretit nga 2 kate u bën 3 kate, u shtua. Domthon prandaj dua të them që tani prandaj përbërja është çik heterogjene. Duhet keni parasysh që ishte një periudhë ku vitet 60 për mendimin tim kanë qenë një periudhë ka pasur më pak burgosur. Dhe pastaj mbas viteve 70 filluan. Vitet 70 pra pati këtë dyje. Të... Dhe në përbërjen deri në vitet 70 ishin kryesisht të deklasuar të vjetër që ishin dënuar. Ajo pjesa intelektuale ishte liruar. Se është një lloj miti sikur, domthonë, dhe gjej edhe njerëz të thjeshtë, njerëz që kishin hyrë krejt aksidentalisht në burg. Do të pyesësh për arsimin, një pjesë e mirë nuk kishin me arsim të lartë, edhe për një arsye shumë të thjeshtë, se Enver Hoxha bëri atë që quhet luftklasash, që klasat e goditura e përmbysura nuk i lejonte të shkonin të bënin arsim të lartë. Deri ke shkolla e mesme mund të shkoje. Po. Kështu që kur shkova unë gjeta një njerëz me shkollë të mesme, njerëz qytetarë që kishin tentuar të rratiseshin, pak agitacion, kishte më shumë rratisje, fshatarë të denoncuar ndaj këtij. Mas viteve 70, kur filloi kjo goditje e liberalizmit, po. Filluan të vinë edhe nga ata njerëzit e partisë, si më thënë. Një pjesë të cilëve ju i njihnit. Kishin bërë dhe shkolla, kishin bërë dhe kështu, edhe fillojnë të vinë. Unë gjeta një njëkohësisht aty edhe të goditurit pak, po të rëndësishëm, si të burgosur, të goditurit e viteve 60, do më dhënë Fadil Kokomani, Vangel Lezho, Nuri Sallah, ku ishtin disa grupe studentës që kishin baruar shkollën në Lindje dhe që qenë goditur se qenë kundër prishën në bashkim së etike. Cile ishte, si ishte gjëndje e burgjeve në atë ko? Tane unë Spaçin e gjeta në periudën basë revoltës. Po. Do më në 73 kishtë ndodha e famshme a revoltës Spaçit. Flite që për para revoltës, me qënë se ishte dhe liberalizmi, ishte një situatë ku të burgosurit kishin një hapsira lirie në fërkuptimi, në atë jetë në tyre të brëndshme. Po, kushtet? Kishin. Kushtet që në... Kushtet, po të shikor sot, me mirane ishin, kuptohemi. Po aty nuk madhe, nuk bëj fjalë më për kushtet, bëj fjalë për raportin me policinë, raportin me birucat, në ndëshkim. Në që kuptim raportin me policinë? Do më dhe në sa herë të fusnin birus në vitë, çfarë lirisht të linin për të lëvizur, për të sa herë kontrollet bënin, si të silleshin, si të torturonin, si punojen, nëse punoje shumë, punoje pak, çfarë të ndodhte, e kupton? Dhe unë e kam gjetur Spaçin në një gjendje të llahtashme. Domthon Spaçi ishte një skater në kuptimin e raportit me policinë, me shtetin. Gjeta polic që mbanin distancë të jashtëzakonshme, pra problemi është edhe kjo atë flet apo jo polici, gjeta njerëz që ndëshkoheshin në përbiruca për hiç gjë, domethënë ushtroi dhunë në përburgje. Padyshim. Domthon dhuna
në përburgje. E para punës, dhunë ishte vetë puna, në kuptimin që... Jo, dhunë fizike, flasë, domethënë nga policia. Po, ndëshkime. Ndëshkimet që gjeta unë, që gjenë më të shpeshta, ishte lidhja me hekura, kur nuk bëje punën sa duhet, kur i thoja nëjë fjalë brigadierit në një gjë, ishte aji që quaj roja i punës, polici, dhe brigadierit që një i lirë dhe një i burgosur, ose nuk realizoje planin, normën, ishte famshme a cikli quaj, në më thënë, material trupa bira, duhet ishtë një materialin, duhet vendosin një palë trupa dhe duhet bëjnë një bira që të bëjnë plasja që të vinte turnin tjetër, që përsërit ishte materialin, bënd të bira me trupa dhe të heshte galeria dheri të bakri apo piriti. Pra, mos realizimi i këtyre ishte ose me hekura, lidhje me hekura, ose futje në birut. Si lidhje me hekura? Lidhje me hekura është lidhja mbrapa, që ndrojët 2 orë, 3 orë, me hekura të shtërnguara deri në dzerro, thonim ne, do mëndë deri në kockë. 2 orë, 3 orë, me duart mbrapa? Po, me duart mbrapa. I lidhur? I lidhur, po. Në këmbë apo ullur? Në këmbë, në këmbë, jo i ullur. Ishte ndëshkimit mërshë? Po, ishte ndëshkim që të linte plagë, duart, këndon. Po ndëshkimi dytë? Dhe aty i gjë interesante, se janë detajet, janë shumë interesante, kujtohen, kanë qenë të famshmet disa gjëra edhe i kam shkruar në pranga Gjermane, të cilat ishin me një flutur, dhe ato në formë uje ishte pranga, me një heku në mes, dhe futëshin duart në dy, nga mbrapat, kujtohemi, në dy hapsirat e kësaj use, cilat që e ndarë me një vid në mes, dhe një pjastër që zhyte i kështu që mbulonte dhe kishte një flutur që vidhoste që e shtërngonte këte. Tani në pranga Gjermane, kjo flutura ishte shumë e kishte hapin shumë të madhë. Pra nuk kishte fuqi shtërngimi shumë, ngeset e kockë ka policia dhe linte, arrita në kockë. Se nuk kishte hapë, ndërsa këta i kishin bërë një modifikim dhe në vënd që të vendosin këtë vidën Gjermane me hapë kështu, kishin bërë me hap të ngusht vidën, me hap, do më thënë ajo ecë të sa të dojë ti, sepse avancon të vida pak fare. Edhe prangat i kishin modifikuar? Po, i kishin modifikuar prangat, kështu që aje gjyste cim gjalp hynte ajo, kështu që polici nga njerë priste kërë qikon dhe që të pinte të fikët, kuptan për ndaluar. Pastaj dëshkimi kërësorë, ishte Biruca, do mënë Biruca në shkimon. Sa që ndrojë në Biruca? Biruca ishte nga 5-10 ditë dhe një muaj. Një muaj? Po, një muaj. Qarë kushtë, sa e madhe ishte Biruca? Biruca ishte një apsirë, një metre gjysë me një qerek, ose ishin 4 Biruca, me një derë. Nuk mund të rije shtrirë, besoj? Ndoshta sa një trup një riu e gjatë. Po? Pak më, do mënë, 2 veta flinin këshu, kur bëshin 4 flinin këshu me këmbët në murë. Se i fustin nga njërë, në veri i fustin shumë. 4 veta një birut? 4 veta një tjilë, ku ishte në veri i fustin dhe 6, që të vuan nga vaba. Si mund flije 6 në një gjusë? Flinin kështu, po, ishte formë ndëshkimit, kuptohet. Një muaj atje? Po, po. Qarë temperaturës kështë ndimur dhe qëpar në verë? Në spaqi arinte deri në minus 13 grade, minus 17 grade arinte. Po në verë? Vera ishte shkëmbë, ishte shumë vabë. Djegje madhe. Dhe qa përdori ndimur në minus 13, minus 15 dhe minus 17? Tani të tregoj unë metodat pa fund që nëzjeri burgosëri për të mbjetuar, aty janë vërtet gjëra shumë interesante. Për shembull, aty njeri u mëson që qëndrimet, gjërat më thjeshta janë këto qëndrimet trup më trup me kurriz që të paksosh kontaktin me sipërfaqen e ajrit, të ftohtë. Do më thënë, kur qëndron trup më trup, shpina jote dhe shpina një tjetri, nuk lejojnë. Edhe mledhja e trupit, e ke shpinën e ngrohtë. Mledhja e trupit pakson sipërfaqen e kontaktit me të ftohtin. Kështu që qëndrimi i mbledhur, duke paksuar sipërfaqen, bën që atë ngrohtësi që ke brenda ta ruash sa më shumë. Një, domthonjë, një instinkt që e ka njeriu që pastaj metodat për të futur dhe për të mbajtur batanien brenda, sepse nuk ta lejonin. Batanien i jepnin vetëm në darkë në orën 9 dhe të heqin në orën 5, një batanie. Po pse nuk i linë? Që të ftoft, që të kishte ftohtë, që të ruaje, sigurisht. Dhe variantet që gjerin burgosurit për të mbajtur batanien brënda qenë të disa lojeve si pas policit që njifnin stilin e kontrolit, se njëri kishtë një stil, tjetëri kishtë një stil, kështu që njëri thoshtë e ngrini drasa, se kishtë një pa drasa aty dhe kontrolon dhe mos keni futur batanien në drasa, ati ja fusnin në kuriz dhe i rinin me batanien kuriz të lidhur kështu edhe aji nuk thoshte, po kishtë nga ta që thonin këthe unë mbrapsh, se e dinin, kështu që ati që thonin këthe unë mbrapsh, ja fustin në për drasa, ose
e linë në cep kam, do më në aty kam parë mrekullinë se si mund të bësh një batanie të qëndroj në një cep të birucës pa asgjë, sepse mund të mbaje me asgjë, duke u shtërnguar kështu dhe duke shfrizuar hapjen e batanies. Lidhjet batanies me spango dhe me një fill spangoje që kur mbylleshin dyrë, se polici i ikte, ti e tërhiq një batanien dhe e fus një brënda. Burgosur që linin batanien e tyre atje dhe priteshin copa-copa batanien, ripa-ripa dhe me ato ripat mështileshin gjunjët, mështileshin pjesët që ndjenin në shumëftot. Po nevojët personale ju nëzirën një ashtë? Po nëzirën, tre herë në ditë të nëzirën nga Biruca për ushqime dhe për të kryer nevojat personale, kishte gjysmore aerosje Biruca, dhe pasna pjesa tjetër ishte aty brënda. 24 orë të ditës po, 24, i mbyllur në atë Biruca? Ju ka qëlluar shpesht ju mbyllin? Po unë, mbasi u dënova herën e dytë, domethënë mbasi u dënova, unë u dënova në Spaç pas 5 vjetësh. Kur u ktheva aty, domethënë eksperiencën në Biruca që kam, unë nuk pranova më që të punoj aty në minier, sepse megjithatë të merri më i madh për mua ishte puna në minier. Edhe të diela. Ishte rrezik aksidentesh? Ka vdekur, disa ka janë paralizuar, sepse kishte rrezik edhe shëmbjeve, do më kur binin bloqe dhe njerëzit, disa kanë vdekur ose kanë mbetur të paralizuar. Edhe, që më të Biruca, unë nuk refuzova të punoj, sepse kjo ishte problemi, më mbetë që në mushtuma dhe 16 vjetë tjera, do më thënë edhe të punoj e ma aty ishte skandale, thash po bëj një rezistencë, dhe dekleroj që s'punoj dhe t'iki, kështu që bëra 4 muaj Biruc, reshtën, një cikl birucal, ku kam provuar gjitha grejnë në rrisë, rrajen. Si mund të rezistoj organizmin ato temperatura minus? Ftofesh? Po, mos haro si thash që edhe njerëz janë smurë, pa dyshim. Po, është edhe mosha shumë e re. Imunitetit burgosur dhe është ndryshme nga imuniteti. Pa dyshim, për shembull, kur flasin për të ngrohtë, për të ftohtë, për ngrohtje në aty, burgosi kishin ngrohtje fare. Vetëm ja ngrohtja ishte kur dilin nga galeria, çanin në dru, edhe e ndiznin edhe ngrofeshin. Në ambientet e kampit nuk po jashtë Birucës, në çka panone flinin, sa veta ishin? Jashtë Birucës në Spaç fillimisht ka pasur baraka, pastaj u ndërtuan dy ndërtesa të mëdha që janë edhe sot. Besoj se janë, kam qenë disa herë ku qenë ndërtesa normale me dhoma ku fillimisht unë gjeta me dy kate shtretër që mund bëheshin po themi 25 burgosur dhe pastaj siç thash kur u mbush kishte nga 40-45 në çdo dhomë, që një brigadë e tëra në një dhomë. Sa ishte dhoma e madhe? Dhoma ishte mund të ishte 5 ose 6 me 5, 5 me 6. 25 veta apo 40 veta, po në 3 kate. Atëre, në një intervjisë kam pyetur Max Velon, që ka qenë së bashku me Burgu, më shprehur që një nga gjërat më të tmerrshme që kishte Burgu ishte ridënimi. Si formë dëshkimi, një nga gjërat që psikologjikisht të shkatronte. Ju keni qenë një nga ata njerëz që janë ridënuar. Para se t'ju pyes se si ndodhi ridënimi juaj, le të ndjekim edhe një herë spotet publicitare. Jemi rikthyer sërish në këtë intervistë me Fatos Lubojnë, një intervistë në cilën ai po flet për jetën e tij, për karrierën, por padyshim edhe për vitet të jetë të vështira të Burgut. Sikur se thash pak më parë në një nga intervistat duke pyetur për Burgun, Max Velo, një nga artistët që ka vuajtur bashkë me ju dënimin, është prerur që gjë më e tmerrshme ishte ridënimi. Ju jeni ridënuar. Sa vjet Burg kishit bërë kur filluat ridënimin? Unë kisha bërë afër 5 vjet. Më kishim mbetur edhe 2. Dhe si ndodhi? A mund të ma përshkruani? Po shiko, më parë dhe them këtë që ridënimi, për çin ka thënë Velo, ishte një nga presionat e mëdha, mekanizmat e mëdha, se unë fillimisht kur shkova në Burg mendova që po prisja me zi, po prisja të shkoja në vendin e lirisë, si më thënë, ku më në fund nuk do të kisha frikë të thoja që mendoja. Apo jo? Në Burg, po. Në Burg. Se në jetën e lirë ishin gjithmonë të i dyzuar. Si kishe frikën e Burgut, kurse në Burg njeriu s'do kisha. Tani mendova që do gjej atje shokët e mi, ata njerëzit me të cilët pak a shumë ndajmë të njëjtat ide ideale dhe do të flasim lirshëm. Dhe gjë e parë që gjeta unë atje ishte kjo frika, terrori i madh. Nga ridënimi. Nga ridënimi, sepse dhe fakti që Burgu nuk ishte kështu, po Burgu kishte edhe ai
mekanizmat e veta të survejimi, të kontrolim, dajnë njerëzit që spiunonin, me cilë nuk duhet rije, sepse të dënonin, pas të dënonin. E kam vështirë të them, sepse ne... Po, mendoj që kishte, sepse një pjesë si shtashë janë rekrutuar në përmjet shtërëngimit, si shtuhe, të mënë, dhe besoj se kishte, por ama ishte një që nuk asnjëherë nuk e merr një dot vesh eksakt. Dhe kjo e bën edhe më të frikshme punën. Pra, ajo që gjeta un aty fatkeqësisht ishte në vend të kësaj lirie, një situatë ku ti duhet gjeje njerëzit e tua, e tu të afërt, të besuar, me të cilët të ndaje ato përsëri pra si në jetën e lirë, bile akom më shumë presion, me të cilët duhet ndaje ato bisedat, dhe me pjesën tjetër duhet ishe i si thuash apolitik, nëse mund ta them, nuk do të flisnim me politik dhe njëkohësisht mos shoqëroheshe me ata që quheshin dëshmitarë profesionistë që dilnin sepse thonin po kanë ndëtur me këtë. Përpara se të pyes te ridënimi, sepse në fakt desha të pyes 2-3 detaje që më lindën nga biseda juaj. Sa herë i takonit familjarët në burg? Po rregulloria e burgut kishte 2 takime në muaj. Në muaj. Po, me 10 ose 15 minuta në... Më duke se 10 minuta në herë, si më thënë. Por, mos harrojmë që për të ardhur në spaç, familja ime, për shembull, po, që ishte internuar në fshatrat e Lezhës, në Lezhë fillimisht, po, pastaj në fshatrat e Lezhës, se s'kishte makina atëherë, duhet dilnin, të ndronin, nuk e di se sa makina, deri tek ura e Zogut, pastaj nga ura e Zogut për në Rrëshen, pastaj nga Rrësheni për në Reps, pastaj nga Repsi për në Spaq, që janë makinat, kamionët që po, merrnin Spaqin, merrnin fal Bakrin edhe Piritin atje. Pra me këto bëhet transporti në kushte të lavdashme, i bënin shpeshherë, e bënin edhe në këmbët 5 kilometrëshin Reps Spaq familja. Po. Dhe mos harrojmë nga ana tjetër që mundësitë ekonomike nuk ishin, pa, sepse njerëz që jetonin për internime me zim banin shpirtin gjallë. Kështu që zakonisht, për shembull, unë kam pas dhe babai im ishte në burg, kështu familja ime dhe shkonte edhe atje, ishte në anë tjetër, po. Dhe kishte shumë familje që ishin shumë me dy njerëz, edhe të ndarë dhe i ndanin se nuk i linin bashkë. Kështu që takimet bëheshin fillimisht, kush binte në fillimi kishte pak gjendje, shiste në gjë, vinte më shpesh, më vinë një herë 2 muaj, një herë muaj, 2 muaj, pastaj një herë 3 muaj, 4 muaj, deri një herë në vit, për shembull. Periudhën e fundit, kur paksoheshin, si thua, mundësitë. Kishte të tjerë që kishin kushte pak më të mira, që nuk i kishte goditur regjimi aq fort. Edhe vinin më shpesh. Kishte familjen në Tiranë, për shembull, nuk ishte internuar dhe vinin më shpesh, vinin edhe një herë në muaj. Dhe sa ushqime lejoheshin që të cilën? Ushqimet ishin, domon fillimisht qen pak kile, pastaj me sa kujtoj vun një kile, sasi kilesh. Nëse do arrije të gjeje, sepse në Shqipëri dhe për ushqimin është. Po familjet bënin ç'ishte e mundur, bënin një kontroll të ushqimeve, i bënin cop, po të vinin keker, këto gjëra shtyer, këto vezët i hapnin ndonjëherë, i thyenin nëse silleshin vezë. Pa ishte edhe kjo një formë për ta... Shiko, është shumë gjëra, po të bësh të pyetën pse do të përgjigjesh në këtë me banalitetin e të keqes, se sa e banal ishin ta njerës, se sa pak vlerë. Në mos harrojmë që ata njerës që futëshin në burg, shikoheshin këshu si qenin që sa për shpirt, po i mbajmë gjallë, si që mbajmë gjallë as kafshës, edhe kafshë duhen respektuar, po do mësë si që kemi ne i den për kafshën. Kështu që ti thyë një të t'ja bëj një cop ushqime dhe këto ishte pjesë si, normale. Si arrini të shkruani në burg? Kam parë një roman që ju e keni shkruar në Flet Duani. Po kjo i përket periudhës së Burrelit. Ai roman është një periudhë e fundit, e 3-4 vjetë e fundit të jetës time në burg, ku jetoje jo më si në Spaç, ishe më ku ishe jashtë ose domthonë me njerëz, po ishte në një dhomë dhe aty s'kishte punë tjetër, ishte 22 orë i mbyllur brenda, i ngujuar, vetëm 2 orë ajrim kishte nga 1 orë dilën ajrosje. Dhe në Burrel burgosit kishin mundësi të shkruan, nuk ju hiqej kjo. Kjo është drejt, por bëshin kontrole një në 2 javë, kështu që ai që keni parë juve, ai është një kopim, si të thuash, një
i një romani që kam bërë unë, në letër duhani me idenë që të ruaj, të fshihej brënda kapakut e një libri mbrapa, që në rast të një kontrol të policisë që bëshin e pasere dhe ti merënin gjërat e shkruar, a i të mbetej. Kjo është domethënë. Po lajmet si merë. Dhe shkruaj me laps të mprehur, domethënë, me një laps, sepse i mprehur. Po lajmet si merënit në burg? Shiko, për lajmet në burg do të të thoja një, do të të përmendja një pasazh nga mbreti lirë i Shakespeare-it. Ka një moment mbreti lirë që flet i thotë: hajde të shkojmë në burg që të mësojmë se shpëndon në borë. Ka kuptimin që i burgosëri është, duke qenë se fati ti është shumë i lidhur me zhvillimet jashtë, ka antenat e veta me cilat merë vesh se qa ndodhë, cilat ishin këto antena dhe ku drejtoheshin. Aman, kryesisht ishin në një gjë që rrëshkiste nga familjarët, ndonë se kontrolet, takimet bëshin me policë. Mbi të gjitha të rritë që vinin, të cilin sillin informacionet e reja të fundit me detaje. Leximin nëpër rreshtat e gazetës, Zëri i Popullit, gjeje lajmin nëpër rreshta. Më ndonjë rast të veçantë, sidomos nëpër burgje pak më, po quaj liberal se sa Spaçi, ndonjë kontakt që kishin burgosur të veçantë me ndonjë policë që lëshonte ndonjë fjalë, sepse Spaçi ishin krejtësisht të mbyllur, domthonë komunikimi. A është vërtet që ju vinin të lexonit veprat e Enver Hoxhës në burg? Jo, nuk na vinin të lexonim, por na bënin leximin të detyruar, se ka ndryshim, domethënë nuk është se na jepnin librin dorë, që ju a lexonin, por na sipas burgut në Spaç kishte një sallë, që ishte salla Menca, ku haj dhe kishte orarin. Ata që ishin në punë, ata e kishin gjysmore leximin e gazetës, në fakt. Jo veprat e Enver Hoxhës. Zëri i Popullit që vinte, kur këtheshi turni i parë nga puna, në ora 4, mas i bënte apelin, i ledzohi nga një i burgosur gazeta për gjysmore. Po, do rrinja atje, nuk mund të shkoje jashtë mos ledzohi, asë mund të mendoje, ishe birus direkt. Ndërsa në Balç, edhe papunësia e kishte 2 orë leximin. 2 orë leximi, me një orë, me një pak pushim, para dite. Flasë për papunësin, dhe më për ata që ishin të smurë edhe që nuk punonin. Si ndodhi rindënimi dhe cila ishte akuza? Ju keni shkrytur një libër shumë interesant për këtë. Tani aty ishte, si shtash, një situatë ku një pjesë njerëzish në mënyrë të çuditshme ndjenin që ishin në shënjestër, që nuk do lihesh të liroheshin. Një pjesë ruheshin, por një pjesë ndjenin që i qenë më në shënjestër. Ishte një lloj nuhatje, ose në një sinjal që vinte, andaj këte. Përgjithsisht, do më dhenë, zgjedhja që bëra unë ishte zgjedhja, se tash e dinë që ishte rreziku i dënimit. Po. Dhe ishte një gjë, por rreziku i dënimit nuk mund të çonte, supozojmë, që të shkoje të spionoje të tjerët për të shpëtuar, as që të rrije me ata që konsideroheshin pjesë komandës e tjera e tjera, por të ruheshin atë rrethin tënd, kështu bëhen burgosit. Megjithatë, përgjithsisht, kush ishte dënuar, me që se ishte dënuar pak, se kush ishte dënuar shumë edhe ishte më i hapur për të folur, por përgjithsisht situata e burgut ka qenë mjaft e tensionuar në këtë drejtim, pra nuk është ashtu siç mund të mendohet, liri, ose siç u bë më vonë, se në burg u bë më vonë, kështu, po, Spaçi i viteve 70, që them ku filluan, se në atë kohë kanë filluar rindënimet. Kështu që mua më erdhën ca sinjale përpara se shiko se më duket se kanë thirrë operativi, ka thirrë, shiko interesohen për ty, po asun nuk e di se si. Por fakti është që tani që kam mundur të marrë vesh disa gjëra, një vit para se të ridënohem unë, është rihapur dosja ime. Është rihapur dosja. Pra ishte vendosur që ti të dënohesh. Ishte vendosur për të ridënuar. Pavarësisht se çka do gjendej. Dhe rasti im qelloi më dramatik, sepse zakonisht ata që ridënoheshin në burg, ridënoheshin për agitacione propagandë. Po ju?
Ndërsa rasti im lidhet me dënimin e Fadil Kokomarit dhe Vangjel Lezhës. Pra historia që ti bëjmë shkurt, është historia gjatë është kjo që Fadil Kokomari, Vangjel Lezhë dhe Gjelal Koprenska ishin tret burgosur që kishin 16 burg kishin bërë dhe kishin edhe mbi 10-15 vjet të tjera. Ishin dënuar rreth 20-30 vjet. Po 25 ishte. Dhe në vitin 78 këta Fadili dhe Vangjeli veç dhe Gjelali veç, fillimisht Fadili dhe Vangjeli, meqense ishte koha kur u ndje që Shqipëria po prishej me Kinën, dhe mos harrojmë që të burgosit bënin dhe politik. Flistin, këta ishin gazetar. Këtyre u hypi një ide që vështirë, domthonë se aty ndjej rreziku, nuk është se njeriu e ndjen rrezikun që i kanoset. Por këta patën një kurajë për mua të jashtëzakonshme që të shkruajnë një letër Komitet Qendror kundër Enver Hoxhës ku kërkojnë ndryshim në vijës politike. Këta me qënë se ishin komunist, leninist, për qëmë anti-stalinist, kërkonin futjen e Shqipërisë përsëri në kampin e lindjes me socializmin humanist, paka shumë, si që edhe idealizonin ata në, duke qënë në burgë për 16 vjetë. Gjelali kërkon një, me qënë se ishte prisha me Kinën, kërkoj lidhjen me SBA-n, siç po lidhet edhe Kina, se dhe ai ishte prapë në dezinformacionin, duke sigur Kina, u duk sigur Kina mori drejtimin e Shtetit Bashkuar. Po pra ishin dy letra të burgosit tek e fundit, kupton, që shkruajnë nga burgu. Për të cilat ata u dënuan? Dhe historia është që edhe unë e kam shkruar, akoma nuk e di deri në fund të vërtetën, por historia është që këta sigurisht e morën parasysh një dënim për agitacion e propagandë për këtë. Këta u morën, u arrestuan, u dënuan për agitacion e propagandë për letrën nga 10 vjet. Dhe pastaj këtu është enigma, ose dikush mbeti i pakënaqur për këtë dënim, ose ishte bër plan që pas dënimit të ndodhte kjo. Po. Dhe këtë se di kush e ka marrë vendimin, ndoshta Enver Hoxha, ndoshta thon është një kapo nëpërmjet Enver Hoxhës, ta thon, domethënë atë sigurimi vet për të treguar se vil ndaj tyre. Pra, ti, që ti bie shkurt, këta deshën ti ndëshkojnë jo kaq këta njerëz. Po donin ti dënonin me vdekje. Dhe që ti dënonin me vdekje sepse duhet të kemi parasysh që në regjimet e natë regjim prej kohësh nuk bëj fjalë më për zhdukje pa gjurmë, u vra diku. Kishte kohë që kishte mbaruar kjo. Pushteti ishte aq i sigurt në gjithë mekanizmin shtypës që kishte ngritur, saqë të çonte ty në vdekje nëpërmjet një gjykate, kështu që shpërndaj edhe përgjegjësia, no? Që ti bie shkurt, pra, ata kërkuan një artikulli i themun, domethënë nen të kodit penal që nuk ishte siç agitacion propaganda nga 3 deri në 10, se kështu ishte agitacion propaganda, por që ishte nga 10 deri me vdekje, që të kishte për dënim me vdekje brenda. Dhe i dënuan me vdekje. Ata gjetën dënimin për organizatë kriminale. Ndoshta ideja ishte që të ndëshkojmë dhe ca të tjerë rreth rrotull tyre, që të japim një goditje. Dhe ju ishte pjesëtarë e kësaj organizate? Krijoi edhe këtë tension në paranojat e tyre, kupton? Dhe kështu që këta tani zgjodhen njerëz që ndoshta i kishin listë, siç më kishin mua, ose i zgjodhen aty për aty dhe bën patë të frikë që do dënoheshit me vdekje atë moment. Po e kam përshkruar unë, është sepse jo frika më e madhe vjen nga kjo, se ishte një akuzë që nuk ekzistonte. Dhe atëherë kur nuk ekziston akuza, atëherë kemë shumë frikë, sepse gjësa e kanë ndërtuar, pse mos më fusin në agitacion këta? Ta fusin në njërë tjetër, po të fusin këtë nen, në më kjo nen është me vdekje. Dhe, sigurisht, ishte një presioni madhë në dyërë në byllura, gjyqin po edhe etusia në një terror vdekje, se është frika me madhe. Dhe në fundu, dënuat me? Dhe në fundu, në fundu u kuptua qartë që i gjithë skenari ishte për dënuar me vdekje këta tre dhe për të dëshkuar këta tjerët rreth rrotull. Kështu që këta u dënuan në dy gjyqje të ndara, brenda në etusi. Fadil Kokomani dhe Vangjel Lezhë, unë u dënuam me ta, me qenë se si djali një ish komunisti duhet të bëja pjesë të organizatë. Unë muam 16 vjet tjera. Përveç 7 viteve të parë. Do më thënë, më shkoj 23 mua. Më shtuan 16 vjetë. Kur e ndjet në burg që situata po ndryshonte? Uh,
në burg shumë vonë është ndjerë, sepse mos harrojmë që regjimi kishte një propagandë vazhdueshme dhe mbas vdekjes pati disa iluzione gjatë viteve 80. Pati një iluzion kur godit me Meçeu se mund të ketë një goditje të ekstremizmit, radikalizmit, gjë të Mehmet Sheu dhe të Kadri Azbil, përkundrazi ai quajti pjesë e grupit të madh. Pati pak shpresë kur vdiqën Enver Hoxha, se u bën një amnisti e vogël. U hoq pak frika e ridënimeve, po nuk është se u hoq fare, frika e ridënimeve mas vitet 85. Ndërsa deri vonë, kur filluan ngjarjet në lindje me rënien e murit Berlinit, që them drejtën, meqense Shqipëria ishte e veçuar nga kampi i lindjes, ju menduat që do mendoja që ne do ngelim të veçuar. Nuk dinim, nuk kishim informacione sakta për gjendjen ekonomike të këtij vendi, a mbahej dot apo jo, sepse një nga shkaqet e dorëzimit ka qenë rënimi ekonomik. Kështu që gjëja interesante që ndodhi befas në vitet 90, pra aty filloi të ndjehet një diçka, por ishte larg se në vitet 90 na futën televizor në burgun e Burelit, na futën pak shtretër dhe befas fillojnë të lirojnë disa të burgosin që kishin kaluar 25 vjetë burg, sepse aty kështë ka pas burgosi që kanë bërë dhe 37 dhe 22 vjetë. 22 vjetë burg? Edhe nuk e përmend njeri, Sami Danglia, quhet. Se asë njeri e mringoj, ka bërë 22 vjetë burg. Për që është? Ja, kështu, dënime, ridënime, të rjetën në burg. Ka vdekur në burg më duket. Kanë bërë 37. Pra, liruan këta që kishin kaluar 35-ën. 25 më falni. U liruaj Bartolt Berishova, më kujtohet me këta. Po. Që ishte edhe me mua atje. Pastaj, ndodhi transferimi i burgut Burelit, që çuditshme në muajin maj, ndërkohë u fol që do vi si quhej, më fal, thash Kofinan, Perez de Cuellari, do vinte në Shqipëri dhe befas shikojmë një boshatisje të burgut Burelit dhe ata që këta i konsideronin më të rrezikshmit ku bënin pjesë edhe i grupi ku qesh unë edhe ca të tjerë, në atë kohë unë kam qenë me këta, isha armiq të partisë të punës, të pushtetit. I morën, a morën neve dhe na quan në Kosovë, ku ishte duke u ndërtuar burgu, gati si ishte i pambaruar, ishte burgu i grave që u transformua në burg. Po fakti që një burg i grave po transformoje në burg, nuk të linte e shpresën se ti do liroje, se mere të transformoje një burg. Më vonë, besoj se shkaku i kryesor ka qenë se ky Perez de Cuellari kishte marrë një informacion për burgun e Burelit, do kërkonte të shkonte në burgun e Burelit, si një informacion. Më duket se i ka pas shkruar dhe Arshi Pipa. Ky është një informacion kështu. Shkaku i transferimit. Dhe në këtë periudhë ne jemi në Kosovën e Madhe, pra është një burg, kur fillojnë ngjarjet e ambasadave dhe dyndjet në ambasada. Dyndjet në ambasada kanë filluar, me sa kujtojmë, në Korik Gusht, apo jo? Po. Qershor Korik. Qershor Korik, po. Tamam. Dhe filluat t'i merrit informacionet në pas? Po, pa dyshim, dëgjoj shtypi, ledzoj shtypi, shikoj, dhe men, u pa një liberalizim, u pa një liri në trajtimin e të burgosurve, neve filluam të lëmë dhe flokë, por mos harrojmë që neve filluam të lëmë dhe flokë, nxorë me ca antena, burgosurit prenë lamarinat e mencës, më kujtohet tani, prej alumini, ishte embulluar me lamarina alumini, i prenë dhe bën antenë televizionit, sepse kishin televizionit, për të parë Italinë dhe Maqedoninë, aty në burg, dhe policia nuk thoshte gjë. Deri me gjithë atë, kur befas një ditë të bukur, na vinë nga Tirana me skafandra, me pendrek, grupet speciale, që na morën me dhunë, na qethën edhe na hoqën antenat edhe na bërë një masakrim me dhunë, qetha me dhunë, kupton? Që prapë nuk të linë të shpresën se undrua regulloria, që vuri një regulloria e kuranisaj shumë të ashpër, ndërkaq në Shqipëri filluan ngjarje aty ku Kadareja, atje në Francë, pastaj ngjarjet studentore e dhjetorit, domthon pastaj e kuptuat formimi i Partisë Demokratike. Filloi dhe befas filloi dhe lirimi nga burgu. Dhe ne na erdhi informacioni, ne un kam mbetur nga të fundit. Kur jeni liruar? Un jam liruar në 17 mars 1991. I fundit bashta. E ky ishte grupi i fundit vetëm
vetëm politikë, se ngellin dhe një grupë që qenë politikë dhe ordinerë që i mbajtën me atë idenë që janë, i mbajnë për krimin ordinerë, i kishin krime për zjera. Ne e në liruan në Thënjishin, në 17 mars, ndërsa në 31 mars u bën zgjedhja e parë, domethënë kjo. Pra, me krimin e Partisë Demokratike kuptuat që do dilnit. Ha, gjën në fund besimi nuk ishte, domethënë kishte mjaft besim, po shpresë, po kishte edhe frikë dhe dyshim dhe u mor vesh që ka ardhur Martelli nga Italia dhe ka kërkuar që ka akoma të burgosur politik. Zëvendës kryeministri italian ishte ai që kërkoi. Dhe edhe ndërhyrja e tij ka bërë që të jetë lirimi në fundi, sepse ne donim ta mbanin dhe interesant se miti që krijohet i të burgosurve dyshoj që na kanë mbajtur deri në 17, po të bësh llogari 17 deri në 31, është më pak se 2 javë dhe mendonin që këta sapo të dalin s'mund të regjistroheshin për deputet sepse më njëherë mund t'i bëjnë deputet ose, domethënë, ndërsa situata ishte shumë ndryshe. Në këto po them 10 minuta të fundit doja disa reflektime tuet. Cili ishte realiteti që gjetët jashtë burgut pas 17 vjet izolimi? Ose po e nisë ndryshe, po e nisë nga i personal. Kur ju arrestuam, pra kur trokitën derë në shpisë tuaj në Lezhë, latë një vajzë një muajshe dhe një vajzë një vjeçë gjysë. I keni gjetur 18, apo jo, dhe 17 vjeçë. Cili ishte reagimi parë? Po, shikova, disa ka qenë gjëja më e rëndë që kam jetuar në ditën e lirimit. Që e mora si augur të keqë. Për që do bëndë do thëmë brava. Unë atë kohë isha me i vjetrin burë, se kisha ngellur me i vjetrin, se ishin një ruajnë pjesën. Ne kishim këta lartë, që thashë, ame ne ishim poshtë. Po dita lirim dhe është dita që njeri u e pretë, do më në e ndërronë, që nga dita e parë që bjerë në burë. Ju e kështë të ndruar për 17 vjetësh? Do më në një 17 vjetë që ndërronë ditë në lirimit, që të shkosh të akohesh me familjen, për që afohesh, të bësh. Tani, kanë todhi. Me qënë se këta e morën veshë nuk lirohen, këta shqiptarët e tjerë, bashkëvujtës tanë, me nduan që si ti bëjmë neve që të na vinë këtu që të kujtojnë dhe për ne. Edhe në vend që të bëjnë burra dhe të marrë në policë pengë, na mbyllën neve, në zorën policës e ishte kryuar liria e madhe, na mbyllën neve me burg, do më thënë, ja morën policit Çelsa, mbyllën burrin, thanë, po nuk na erdhën këtu neve nga drejtat e njeriu, se ishte kryuar në ndërkaqë grupi, po nuk erdhën prokuror, ne nuk i lirojmë këta. Kupton? Spartak Ngjela ishte liruar një muaj përpara se kishte mbaruar dënimin, kishte tiatin dhe situatë shumë qesharake, po ta shikosh. Dhe ky kërkonte në për Tiranë Ylli Popën apo Arben Putën, nuk e mbaj mend tani eksakt, që ta sillte aty që të liroheshim neve dhe ne na mbajtën deri në ora 7 të darkës pa u liruar. Ditën që do lirohesh, bashkëvujtësit e tu të mbajnë deri në ora 7. E kam shkruar në dita, në librin në vitin 17. Po. Edhe ishte një, se mbajta ditar aty, një ogur shumë i keq për atë se çfarë do bëjnë shqiptarët me njëri tjetrin edhe në liri, domethënë, në këtë që po vinte. Ishte për mua kjo. Kjo është mbresa më e fortë e ditës lirimit. Po. Pastaj u ktheva, erdha në familje në orën 9 në darkë, me disë njerëz në errësirë, duhet flenjes, kishe ku flije sepse ne ishim në një shtëpi, ku shtëpi e Xhaxhajit, se kishin ardhur nga internimi, ishim 17 veta në tre dhoma. Ishte familja e Xhaxhajit, familja e djalit Xhaxhajit i martuar, vllai im i martuar, baba im me nënën Xhaxhaj vetë me gruan, u futa dhe unë atje me familjen time në bodrumin e shtëpisë së gjyshit. Kupton ti, ke parasysh se ç'a si ishte realiteti i gjithë jashtë? Po, shikoj, realiteti ishte i mirë, por ne nuk shikonim mjerimin, shikonim shpresën që do e asaj që do të ndërtohet. Sfida e parë që duhet përballni pas 17 vjetësh burg. Po sfida e parë ishte kjo. Mbietesa. Mbietesa. Ose jetesa përditshme. Mbietesa, gjetja një pune që por a ishte vështirë për shtatë me lirim? Unë periudhën e mendoj megjithatë që ishte një periudhë shpresash të mëdhaja, jo, që njeriu, domethënë, edhe jetonte me pak në atë kohë, se çmimet ishin të lira dhe këto, ishte një periudhë shpresash të mëdhaja ku nuk shikonte se ku flinte aq më tepër ne, se ku flinte, ku jetonte. A ishte e vështirë për shtatja me lirin? Unë kam një raport, varet se çfarë quajmë liri, domethënë se problemi i vështirë.
liria është një dimension i brendshëm që ne në burg e kishim, mendoj. Problemi është, po ishte një liri, tani ishte nga një liri nga prangat, i lirë nga prangat, dhe duhet ishte një liri për të ndërtuar diçka, për të bërë diçka, dhe në këtë kuptim ishte një liri e kufizuar shumë, çfarë do bëj, ku, çfarë, qysh, tek, ku do shkosh, por, dhe një liri pozitive, si më thënë, për të ndërtuar, dhe shqiptarë në tërsi, për mendimin tim, ditën të lirohen nga prangat, por nuk ditën të ndërtojnë një liri për të ndërtuar diçka. Edhe pjesa, edhe ne po kështu ishim në këtë situatë, por edhe më vështirësi, sepse ke parasysh të ishim pa shtëpi, se unë familjen e kisha në internim. Në shkova të shikoj se ku kishin jetuar ata në internim, disa ditë, kupton, për të parë në një fshat, Torovica, atje në fund dynjas, në për Balta, kupton. Por si thash, ajo që kujtoj nga ajo kohë, megjithatë ishin shpresa e madhe dhe edhe ngrohtësia njerëzore dhe përgjithsisht entuziazmi se tashti do të ndërtohet një... Shpresa nuk kishe lënë dhe mas 17 vjetësh burg? Nga mosha 23 deri 40 vjeçare? Shpresa është një gjë që në burg një nga gjërat që shikoje të shkruara nëpër burgjet ishte një SKSKS. E shikoje një që ishte sa kam shpirt, kam shpresë. Njeriu shpresën e ka dimension të brendshëm. Shpresa nuk është një dritë që ti e shef nga jashtë, është një dritë edhe e brendshme. Që rrin dezur, kur shuhet ajo shuhet brenda. Aty më dritë mund mos ketë fare jashtë, po ti e ke brenda dhe shef një shpresë. A patët, ju thatë që ju liruan duke kalkuluar dhe ditët që mos regjistrohesh dot për deputet. Mendoj unë se. Nese, a patët në një moment të ndimin për të marrë me politikë? Them drejtën, patëm dhe oferta, unë zgjodha, në farë mënyre politikë ishte dhe ajo të zgjodha një propozim që më bënë, jo, unë atë kohë bëra sekretari i forumit drejtë dhe njëriu që më bësh Komiteti Shqiptari Helsingit më mbraba, që dhe them drejtën nuk pata shumë dëshirë të futem në politikën, dhe më në partinë demokratike, po themi amë këto partitë e tjera, sepse ishte një e panjohë për mua njerës të panjohër dhe nuk... Pastaj të gjitha ta që kanë hyrë atje është interesant historia se si hynë, po mesja rezultuan gjarët shumë nuk i njithë njëri tjetërin dhe është tjetër gjithë kryosh një parti me njerës e tjetër gjithë kryosh një parti ashtu si u kryveve. Tjetër gjithë është kur ti e kryon me njerës të tu, me një frymë caktuar. Atje i bashkoj një entuziasm, njerës dhe futën ca, futën për karierë, ndoshtë ca. Unë dhe i të rezervuar se kisha një dyshim të ndrejtën. Dhe më duke se koha më dhatë drejt që kisha që pata një dyshim që kjo nuk do funksionon të ashtu si duhet kjo partia demokratike. Dhe një pyetje të fundit, cili është projekti më i madh ju ka mbetur pa kryer në jetën tuaj? Po që pyetje fundit. Projekti më i madh është të shkruaj ato libra që më kanë mbetur për gjysmë ose që nuk i kam filluar, që në një farë mënyre janë një rjetim edhe një herë jetës time, lënja një dëshmije të jetës. Si një kuptim jetës, si shdo njëri të kërkon të japë një kuptim kësa jetë, pse ka ardhur dhe si po ikën. Për mua kuptimi jetës është ky, që asaj atë jetë që kam bërë, t'i japë kuptimin duke shkruar jetën dhe jo vetëm biografinë, si më thënë, duke shkruar, duke e lënë si një lojë, si që rëfejmë me njerëzit dhe kur rëfejmë, japim i transmitojmë një eksperiencë, transmitojmë ndjenja, emocione, lëmë një gjurmë të këtë tjerët, ashtu edhe edhe kur shkruan të ke fundit këtë bën njëriu, dhe më kjo është projekt me madhë, që është, si më thënë, i pambaruar, sepse janë shumë libra ende të gjysëm përfunduar, ose edhe të panisur në njëri. Atëherë mbetet vetëm të ju falenderoj, jemi 1 orë e 40 minuta, për këtë intervjisë në cilën të tentua të sillni edhe njerë një jetë me shumë uli dhe ngritis, që ju i tam fillim, po pa dushim edhe me momentet vështira, por edhe të bukura. Faleminderit. Ndërruar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me Fatos Lubojnë, një intervistë në cilën ka folur, sikur se thash edhe pak më parë, për gjithë jetën e tij, një jetë me ulje ngritje, një jetë të trazuar e cila shtrihet
që në diku në mesin e viteve ose fillimin e viteve 60 deri më sot. Natë mirë dhe mirupafshim.